Drita e shtëpis tjetër, Luigi Pirandello, lexon Gentiana Daka. Ish mbrëmje kur u kthye një të diel nga një shëtitje e gjatë. Tullio Buti e kishte zënë me qira të dhomë prej afro 2 muajsh. Pronarja e shtëpis zonja Nini, plak e mirë por me dvjetrën, edhe e bija mbetur e pamartuar dhe e fishkur që kur, nuk e njihnin fare. Mëngjeseve dilte herët dhe mbrëmjeve kthehej vonë. Dinin se Tullio Buti ishte në punës në një ministri, dinin se ishte edhe avokat dhe asgjë më tepër. Dhomza e ngushtë e mobiluar thjesht nuk kishte asnjë shenjë që të tregonte se aty banonte njëri. Me këtë qëndrim dukej sikur ai deshtërim i januar, i huaj si në një od hoteli. Këmishat i kishte vënë në sirtar dhe ndonjë rrobë kishte varur në dollap, po më tej asgjë, asgjë nëpër mure dhe sipër mobiljeve. Asnjë lëvere, asnjë libër, asnjë kuadër. Mbi tryezë u gjet kurr një i grisur, kurr nuk u gjet e flakur si për një karrige e një jakë, një kravat, si shenjë se ai ndihej aty si në shtëpinë e vet. Familja Nini, nën e bi, drueshin se nuk do të shkonte gjatë aty. Sa shumë qenë munduar për ta dhënë me qira dhomës, shumë pa të në ardhur për ta parë, askush nuk i kishte pëlqyer. Në të vërtetë dhoma nuk ishte as shumë e rehatshme, as shumë e qeshur, ma dritare të vetme, që vështronte në një rrugicë të ngushtë dhe pa krye. Nga kjo dritare nuk hynte kurrë as dritë as ajër, se e kishte mbytur shtëpia përballë. Nën e bi, pa të ndashur tash përblenin që qiragjinë e së ndisur me përkujdesje dhe lehtësira, duke pritur t'u jepë rasti u përgatitën mirë. Do t'i bëjmë këtë, do t'i themi kështu. Veçan ajo, Klotildina e bija, sa fjalë të ngrohta e ledha pambarim. Qytetrim i quante ëma, kishë zgjedhur e mbledhur. Por që është i përdorte, kur nuk po e shikon të kur. Ndofta, po ta kishin par, do të qenë bindur shpejt se frika e tyre ishe kot. Ajo odës e trisht të herët, e mbytur nga shtëpia për bal, i përshtate shumë natyres e qiragjiu. Tullio Buti e cë të gjithë një vetëm. Nuk i desh as dy shokët e vetmitarve më të shastisur bastunin dhe cigaren. Me duart futur në gjepat e paltos, shpatull rënd dhe i krusur, me shapkën rasur gjerë mbi sy, duke i sikur më konte më rinë më të egrë nda jetës. Në zyrë nuk shkëmbente kur një fjalë mas një nga kolegët, të cilët nuk ishin vendosur dot cilin nga dy emrat Buf apo Ari i shkonte më shumë. Kur nuk e pa njëri të hyjë mbrëmjeve në ndonjë kafe, ka përcente me vërtik rrugëve kryesore për të humbur hijeve të rrugëve të vetmuara në lagjet e mënjanuara. Ecte rrëzmureve dhe shëtiste pran harqeve të dritës që vizatojnë fanarët trotuarve. Asnjë gjest i pavetdijshëm, as ndryshimi më i vogël i shprehjes së tipareve, asnjë lëvizje syve e buzëve nuk ia tradhtonin kurrë mendimet kuqe zhytur, dhëmbjen e thellë kuqe mbyllur. Zbrastira që i kishin hapur në shpirt këto mendime dhe kjo dhëmbje pasqyrohej në vuajtjen e ngulitur të syve të qartë, në të zbetën e fytyrës, në të përhimtën e parakoshme të mjekrës së çrregullt. As shkruante, as merrte kur letra, nuk guxonte gazeta, çfarëdo që të ndodhte rrugës. As ndalej, as kthente kryet për të vështruar, si bëjnë plot kureshtar. Po ta zinte pa befë ndonjë shi i papritur, ecte me të njëjtin hap, si të mos kishte ndodhur asgjë. Ç'qëllim kish për të jetë, nuk dihej. Ndofta nuk e dinte asaj vetë. Jetonte. Ndofta as që i shkonte ndërmend se mund të jetojë ndryshe dhe se, duke jetuar ndryshe, pesha hillërimit dhe trishtimit do të ndjehej më pak. Nuk ish patur mituri. Nuk ish patur kur rini. Që në motet e para të moshës së njom, në shtëpinë atrore kish par skenat e egra, ashpërsin dhe tiranin e furishme të tatit, të cilat ja kishin përculuar shpirtin, ja kishin shtuar çdo shkëndijes gazi dhe jetë. Tani nuk vuante më. Dukej sikur vuante, po nuk kishte më ndonjë dhëmbje. Ngjiste sikur i zhytur nga herë në mendime, por jo. Ai as që mendonte më. Shpirti kishte mbetur pezull si i varur në një farë trishtimi, dhe ky trishtim zgjonte për çdo gjë një shije të hidhur në gojë. Duke shëtitur mbrëmjeve nëpër rrugët e vetmuara, numëronte fanarët. Nuk bënte gjë tjetër. Vështronte hijen e tij, dëgjonte zhurmën e hapave të veta. Dhe ndonjëherë vështronte para kopshteve të vilave për të suditur që parisët e errët dhe të ngrysur si ai vetë, më të zymt se nata. Asaj së diele i lodhur nga shëtitja gjatë në rrugën Apia e vjetër, kundër zakonit të ndau mendjen të kthehej në shtëpi.
ish shpejt akoma për të ngrënë darg. Vendosi të presë në odëzën e ti, të presë gjertë të sosej së vdekur i dita dhe të bëhej natë. Për familje Nini në nebi, kjo kishë qenje e papritur e kandshme. Klotildina nga ngazëllimi për poqje dhe duart, cilën nga përgdheljet dhe fjalet e zgjedhura, të studiuara dhe të përgatitura me kohë, cilën nga ledhatimet e qytetruara të përdorta më parë. Dhanë e morën e pleqëruan në nebi. Në një hop, Klotildina përpoqi këmbët i raballit. O Zotë Gjeta, duhet i shpije llambën. Përpara së gjithash i duhej shpën llamba, ajo e mira e vënë më njan. Llamba prej porcelani me lulkuqe të vizatuara, me glob të shkëlqyer. E varfra Klotildin, dridhej shumë nga ankthi se mos lëkundej dhe i thyhej globi. I thyhej poçi që ndriçonte duke u nxirr. Me leje, ju solla llambën. Jo, falemderit, u përgjigj buti nga brenda, do të dal. Vajza e mbetur pa martuar, thartoi turind. Lëshoj sytë për dhe e thua se po e vështron të qiragjiu dhe nguli këmbë. E kam këtu që të mos rini në të erët. Mirë po, buti për sëriti prerë. Falemderit, jo! I shtrirë në divanin e vogël pas tryezës dhe ja kishë mbërthyrë vështrimin hijes që hop pas hopi dhe nësohej në odë, dërsa apërtej gjamave, tretej me trishtime dhe trita e fundit e muzgut. Sa konde një kështu i shushatur, sy qaplyër, pa menduar, pa vënëre e rësirën që e kishë mbështjel. Pas një ngrime pa drit, i qmeritur vështroj për qark. Po, pa pritur dhomza i shqelur nga një dritë ambël, si ta kishë siel një frume misterëshme. Qëto ishte val? Nga vinte? Ha, po, drita e shtëpis tjetër, një dritë e porsandezur në shtëpin për balë. Fryma e një jetë të huaj futej për të ndryquar e rësiren, zbrastiren, shkretiren e qenjës e ti. Ndenjë një copher duke soditur atë ndryqim, si të qenkësh një mrekulli. Edhe një angthi fort, si kur e shtrëngoj në fyt, kur vuri re me që ledhatim ulej ajo dritë mbi shtratin e ti, faqës smurave, mbi duart e ti të zbeta mbështetur në tryesë. Ky angthi ngjalli kujtimin e fëminisë ndrydhur, kujtimin e nënës, dhe ju bë sikur drita e një agimi të largët po shkimbej në natën e shpirtit të tij. U ngrit, vajti në dritare dhe tinës prapa xhamave vështroi tutje në shtëpinë përballë në dritare nga vinte drita. Pa një familje të mbledhur për qark sofrës, tre fëmijë dhe babën të ulur. Nëna, edhe në këmbë vinte rrotull, përpiqej si e mori me mend nga lëvizet, të qetësoi padurimin e dy të mëdhenjve që përplasnin lugët dhe koloviteshin në karrige. I vogli zgjaste qafën, vërtiste kokën e vogël me leshrat verdh, ndofta e kishin shtrënguar fort pecetën në fyt. Por, sikur nëna të kishte nxituar për t'i prur supën, nuk do ta kishte ndjerë shqetësimin e asaj nyje së lidhur ngushtë. Ja, ja me sa gryksini si të lup. E tër luga humbiste në gojë, dhe babai përmes avullit të pjatës së tij qeshte. Tani ul dhe nëna, aty pikrisht përballë. Tulio buti, duke vënë re se ajo ulur ja kishë mbërthyer sy dritarës së tij, instinktivisht u matë të tërhiqej. Por mendoj sa i vet ishte në errësirë dhe ajo së shquante dot. Prandaj ndenjë gjithë aty për të marrë pjesë largu në darkën e asaj familjeje dhe harroi krejt darkën e tij. Prej asaj dite për çdo mbrëmje me të dalë nga zyra, në vend të shëtitjeve të vetmuara për çdo mbrëmje, priste gjertë të zbardhë të këndshëm errësirën e dhomës së tij drita e shtëpisë tjetër. Të rinte aty, prapa xhamave, si një lypës duke pritur me ankth të papërmbajtur ngrohtësinë e ëmbël dhe të dashur, të asaj vatre familjare që shijonin të tjerët, që kishte juar edhe ai në vogli, ndonjëherë më të rrallë, ndonjë mbrëmje të qetë kur nëna e tij, si kjo nën dhe qante. Po, këto mrekulli e bëri drita e shtëpisë tjetër. Trishtimi i thellë që mbante pezull shpirtin prej kaq vjetësh u shkri në këtë dritë të ëmbël. Tulio Butit nuk i shkoi fare ndërmend se duke ndenjur kështu në errësirë mund të ngjallte dyshime zonjës së shtëpisë dhe së bijës. Më kot Klotildina i afroi edhe dy herë të tjera llambën. Të paktën të kishte ndezur qiririn. Asnjërën as tjetrën. Vall, të ish pa qef? Radhën e dytë kur i vajti me llambën në dorë,
që prapaderës Klotildina pat guxuar ta pyes me zë të ëmbël. Po ai i qe përgjigjur: "Jo, jam mirë kështu." Më në fund, po, po, zoti e falt. Klotildina kish përgjuar nga bira e Chelsea-s dhe për çudi, kish parë edhe ajo në dhomën e qirajgjiut dritën e ardhur nga shtëpia tjetër, pikërisht nga shtëpia e mashëve. E kish parë edhe atë Tulio Putin të ngrirë të xhamat e dritareve, me vështrimin mbërthyer atje, të shtëpia e mashëve. Klotildina kish zbuluar një gjë të madhe dhe me një frym kish rendur t'ia thot samës. Është dashuruar me Margaritën, me Margarita Mashin, është dashuruar. Pas disa mbrëmjesh ndërsa Tulio Buti po vështronte dhomën përballë, ku mblidhej zakonisht familja për të ngrënë darkë, atë mbrëmje babi mungonte. U çudit kur pa pronaren e shtëpisë zonjën Nini dhe të bijën, të cilat i pritën atë shtëpi si mikesha të vjetra. Tulio Buti turbulluar u tërhoq me rrëmbim nga dritarja. Nëna e re dhe tre të vegjlit e saj, ja kishin ngulur vështrimin dritares. Pa dyshim, ato të dyja kishin folur për të. Po tani? Tani ndofta gjithçka kishë mbaruar. Të nesër me mbrëma, ajo, nëna e re ose i shoqi, duke ditur se në dhomën kundruol rrinte në errësirë në mënyrë të mistershme, nuk do të andiznin dritën. Dhe kështu që këtë jetutje nuk do t'i vinte më ajo dritë që i silte një grim jetë, ajo dritë që ishë gazi ti pafajshëm, me ngushlimi ti vetëm. Por nuk ndodhi kështu. Atë mbrëmje kur drita e shtëpis tjetër u shua, a i mbeti i kredhur në errësirë. Priti dhe casa të shkonin për të fjetur pjestarët e familjes. Por, kur ju afrua dritares për të hapur me kujdes gjamat që të ndroj ajri, vuri re se edhe drita për bal ishe qelur, pak më vonë, dhe ndjehu në ërsirën një frikë dhe një të dridhur, pa gruan e re që ju qas dritares. Ninet, nën e bi, patën folur për të, dhe ju ishë bërë ndofta kureshtare. Dëndërtesat e tjera që ngriheshin njëra për kundrej tjetrës, ka që pransyve të dritareve të tyre, nuk linin të shijej asi për atë copë rip të qarë qeli, as poshtë atë copë rip të erë toke rëthuar me kangjela. Nuk linin të depërton të kur as një rezi tjeli, as një rezi hane. Ajo pra, kish ardhur të mbështete në dritare enkas për të. Dhe pa dyshimi shkujtuar se edhe i, enkas për të, ish mbështetur në dritare në erët. Në erësirë me zirë shquani njëri tjetrin. Po a i prekosh i kish pikasur bukurin e saj. Ja njithë të gjitha hiret e lvizjeve, për pëllidjet e syve të zes, në nqeshjet e buzve të kuqe. Po, për herë të parë, kjo e papritur e turbulloj. Një dridhje e papërmbajtur shqetësimi e pengon të merte frym. Edhe e mundonte. Ju desh të përmbledh tër forcat e veta për të qëndruar, për të pritur që të largohej ajo e para. Ajo ëndërpaqeje, dashurie plot për zemërsi të ëmbël dhe të këndshme, që kish pandehur se gëzonte ajo familje dhe që për refleks kish gëzuar dhe ai lëkundej në rast sa ajo grua tinës dhe në errësirë vinte në dritare për një të huaj. Ky i huaj po isha i vet. Dhe ja para se të tërhiqej, para se të mbyllte xhamat, ajo i bëlbzoi: "Natën e mirë." Vallë, çfarë do të kishin lëmonditur për të zonjat e shtëpisë që kishin zgjuar dhe ndezur një kërshëri kaq të fortë tek ajo grua e re. Vallë, që tërheqje e fortë e çuditshme e kishë shtyra të grua për të njohur të fshehtën e jetës së tij të mbyllur. Gjersa, duke nisur nga nata e parë, kishë lënë atje të vegjëlit e saj dhe kishë ardhur në dritare si për t'i bërë një grim shoqëri. Njëri përballë tjetrës, ndonë se ishin përpjekur të shmangëshin vështrimeve, dhe ishin shtirë kinë se kishin ardhur në dritare pa qëllim, që të dy ishin dridhur nga ky ankthi pa njohur, i kishtë turbulluar magjia që ka që pranim bështil dhe në erësirë. Vonë natën, si kishë mbyllur dritaren, ishë bindur se të nesër me në mbrëma, po sa të shuhej drita, ajo do të dilte sërish në dritare për të. Dhe kështu ndolli. Për e asajnate, Tulio Buti nuk priti më në dhomën e ti dritën e shtëpis tjetër. Për kundrezi, priti me padurim gjertë shuhej ajo dritë. Pasioni i dashuris, i pa përvuar kur, shpërtheu me vërshim, dhe ja drudhi zemrën ati burit të mbetur prej kaq vjetësh largë jetës. U derdhë si rebesh dhe shtypi e thërmoj gruan e re.
Atë ditë që buti u shpërngul nga dhoma e ninëve, plasi si bomb lajmi se zonja e katit të tretë të shtëpisë përball, zonja Mashi, kishë braktisur burrin dhe të tre fëmijët. Pastaj drita u rindes rishtas në atë sofër të trishme, rreth së cilës një baba i dërmuar nga fatkeqësia mbështroi fytyrat e friksuara të tre fëmijëve që zguxonin të kthenin syt nga dera. Nga dera që hynte darkave nëna me tasin e supës sa avulluar. Ajo dritë rindezur rreth sofrës së pikluar, ndriçoi tërthorazi sërish dhomën përball, dhomën e zbrazur. Pas disa muajsh Tullio Buti dhe dashnorja e tij. A u përmenden vallë për çmendurinë e tyre të egër? Një mbrëmje një net pan të të meruara që ragjin e çuditshëm. Kishë ardhur i ndërruar dhe i prishur në fytyrë. Çfarë donte? Dhoma, dhoma e vogël ku pat banuar vete, lirish? Nuk e donte për vete. Nuk e donte për të banuar. E donte për të ndenjur vetëm një orë, një çast të paktën të rinte fshehur mbrëmjeve. Ah, për mëshirë të asaj nëna të mirë që kërkonte të shohë së largu fëmijët e saj. Do të kishin kujdes të madh. Do të ndëronin veshin po ta donte puna. Do prisnin çastin kur të mos ndihej këmbë njeriu në përshkall. Ai ish gati të paguante qira dy fish vetëm për atë çast. Jo, Ninet nuk deshën të pranojnë. Por gjersa dhoma ish bosh, do njëherë më thrall, për mshira ma, me kush që të mos i dikton të ndokush. Do njëherë më thrall. Të nesër me në mbrëma ata erdhen si dy hajdut. Hynë e rësirën e dhomës, duke marë frymë me zorë dhe pritën të zbardhin nga shtëpia tjetër. Me këtë dritë do tjetonin tani, ja kështu, nga largë. Drita, ja, undes. Tullio Buti spati fuqi të duronte. Ndërsa jo, bashkë me dënesa që i vërtiteshi në kryk, e gëlltiti si e etur. Nxitoi te xhamat e dritares, duke mbyllur mirë gojen me shami. Të veçlit e saj, ja, aty, në tryez. A i nxitoi për të ndimuar, dhe që të mbetën aty të gozhduar, të shtrënguar.